Përshëndetje fëmijë, mirë se erdhët përsëri. Jemi në klasën e 3, lënda qytetari. Tema për sot, ne e duam njëri-tjetrin. Dashuria për njëri-tjetrin, kjo fjalë ka qenë madhe, e keni përjetuar që në vegjëlin tuaj. Cilët janë personat që të duan më shumë? Sigurisht, prindri tuaj, mami dhe babi. Kujt ja besoni ju të gjithë jetën tuaj? Mami dhe babi, këta janë personat më të rëndësishëm. Motra dhe vëllai. Pra, dashuria më e madhe, ku buron? E gjitha buron tek familia. Atëherë shohim me mësuesen. Njerëzit duhet ta duan dhe të respektojnë njëri tjetrin. Ndryshimet e bëjnë më të pasur jetën e njerëzve. Shohim në foto disa fëmijë të cilët janë të gëzuar, të lumtur. Po ju, a ndjeni kështu? Mësuesja uroj me zemër që edhe ju ta keni këtë buzëqeshje në fytyrën tuaj. Sepse që aty buron e gjithë dashuria. Ne e duam njëri tjetrin. Njeriu është një krijesë shoqërore, që nuk mund të jetoj vetëm dhe i shkëputur nga të tjerët. Ai krijon marrëdhënie me njerëzit që e rrethojnë, pra ne japim dhe marrim me njëri tjetrin. Kur njerëzit respektojnë, kujdesen për njëri tjetrin, aty ata ndjen edhe më të kënaqur. Kjo ndodh në familje, në klasë dhe në vendin ku ne banojmë. Pra, vendi në të cilin ne jetojmë, kalojmë kohën më të madhe të kohës, është shumë e rëndësishme që të jetë mbushur me dashuri. Nga e marrim të dashuri? Thamë që e marrim nga familjarët, por gjithashtu edhe nga miqtë tuaj, kur ju shkoni në shkollë, keni plot shok, shoqë, mësues. A buron aty dashuria? Patjetër që po. Aty ka dashuri, ka dhe respekt. Është mirë që ne t'i ruajmë fort këto vlera njerëzore. Ne duam njëri tjetrin. Kur ne tregojmë respekt dhe shfaqim dashuri për njerëzit, edhe ata na duan dhe na respektojnë. Kështu ndodh edhe me njerëzit që kanë kultura të ndryshme dhe vijnë nga kultura të ndryshme. Pra, njerëz të cilët janë nga kultura të ndryshme, por që përqasen me kulturën tonë, që vijnë nga vende të tjera. Edhe ata na duan dhe na respektojnë. Vetëm kështu shoqëria jeton në paqe. Pra, edhe brenda një komuniteti, ne kemi miq, shok dhe shoqe, të cilët vijnë nga kultura të ndryshme, pra vijnë me tradita të tjera, vijnë me zakone të tjera. Por duke bashkëjetuar së bashku, ne i bashkëngjisim këto tradita dhe zakone, duke u përpjekur që të kemi një marrëveshje dhe për të arritur atje ku duam, pra të duam njëri tjetrin. Një tjetër dashuri e veçantë është edhe kujdesi për të moshuarit. Pa tjetër që të gjithë keni gjyshe, jeni rritur prej tyre. Sa shumë e ndjeni ju dashurinë e tyre, kur vini, kur ktheheni nga shkolla, kur prindrit tuaj janë në punë. Cilët janë personat e parë që ju mirëpresin, që ju përqafojnë fort? Nëna me gjyshin. Pa tjetër ata kanë një dashuri të paçmuar për ju, por të njëjtën gjë duhet të bëni edhe ju. Të tregoni kujdes ndaj tyre, respekt, pa tjetër t'i doni fort. Çdo mëngjes, mësuesja po ju tregon një tekst, çdo mëngjes, prindrit e drinit trokasin në derën e dytë të moshuarve, që banojnë në katin e dytë. Ata banojnë vetëm. Ata urojnë një ditë mirë dhe i pyesin nëse u nevojitet ndonjë gjë. Prindrit i porosisin fëmijët e tyre që t'i ndihmojnë të moshuarit, sa herë që ata ka nevojë. Prindrit i ndihmojnë prindrit e tyre, pra gjyshin dhe gjyshen tuaj. Po ju, ju ka ndodhur të kujdeseni për ta? Keni bashkëpunuar me ta? I keni ndihmuar ndonjëherë? Po më tregoni mësueses. Rriteni me nanën dhe me gjyshin. Cila është e veçanta që ata të falin? Cila është ajo ndjenjë e bukur? Po, është dashuria. Unë kam disa pyetje në bazë të tekstit që sa po lexuam. A tregon respekt familja e drinit? Si mendoni? Familja e drinit shkonte dhe përshëndeste fëqinjët e saj që i kishte një katë më poshtë dhe të cilët jetonin vetëm. A tregonin ata respekt? Pa tjetër që po. Pse duhet ndihmuar të tjerët në rast nevoje? Si mendoni? Ndihma, a i bën mirë dikujt? Pa tjetër, ju vetë e kini provuar.
që dikush ka ardhur dhe ju ka ndihmuar. Keni pasur patjetër nevojë për ndihmë. Pa mendoni pak për gjyshërit tuaj. Edhe ata kanë shumë nevojë për ndihmën tuaj. Cili është gjesti juaj që bëni çdo ditë për t'i ndihmuar ata? Nëse nuk jetoni me ta, patjetër që duhet i merrni në telefon, duhet i përshëndesni, duhet i pyesni se si janë. Kjo gjë atyre ju ngroh zemrat. Tregoni një rast kur i keni ndihmuar ju gjyshërit tuaj. Më tregoni mësueses, ose mund ta tregoni dhe aty me familjarët tuaj. Një histori, një ndodhi të vogël, mund t'ja tregosh dhe prindërve tani. Çfarë ka ndodhur, si i ketë ndihmuar ti nënën apo gjyshin? Si ka reaguar gjyshi me nënën? Patjetër të kanë përqafuar. Po ti, si e ndjer? Po pra, kjo është një marrëdhënie fëmijë, kur ne marrim dhe japim dashuri. Është gjëja më e bukur. Mësuesja ju falenderoj dhe ju mirëpres mësimin e ardhshëm.